Dëshmorët janë dëshmi e orëve të historisë. Në orët e hershme të mëngjesit 24 shtatorit para një viti, rreshteri i policisë së Kosovës, Afrim Bunjaku, ra heroikisht në mbrojtje të kushtetueshmërisë e të ligjshmërisë, në mbrojtje të suverenitetit shtetëror. Që Kosova edhe i del zot vetës, edhe nga dhënjen në çdo betejë. Sot që po flasim, Kosova nuk ka burime të brendshme që e cenojnë sigurinë apo stabilitetin e të cilat ne nuk arrim të kontrollojmë apo menaxhojmë. Anën bon Kosovës në çdo cep është shteti i Kosovës. Shteti i Republikës Demokratike dhe të Pavarur të Kosovës, të cilës i shërbejmë me nderë dhe me përkushtim. Numri i policëve me kadet të ri po rritet, morali i policisë son edhe i ushtrisë ton kur s'ka qenë më i lartë, andaj kjo sakrificë, kjo flim i rreshterit të policisë herojt të Kosovës Afrim Bunjaku, ja ka vlejtur fort për policin, për shtetin dhe për gjeneratat e ardhshme. Duke rënë Afrim Bunjaku, nuk kanë rënë edhe shumë polis të tjerë, dhe ata polis të cilët ishin në betej bashkë me të, nuk lejuan që kufoma e Afrim Bunjakut, trupi i pajet i herojt ton, të bije në duart e forcave armike. E forcat të cilët ishin të financuara e të dirigjuara nga Serbia, me paramilitar të cilët kishin shumë më tepër armatim se sa Afrim Bunjaku me shok, ikën me turp, i lanë të vrarët e të plagosurit e tyre, dhe sot fshihen në për Serbi, sepse e din që e kanë humbur betejen njëherë për gjithmonë me shtetin ton dhe me poplin ton liridashës. Me këtë rast, duhet theksuar që Serbia është përgjegjëse, andaj Serbia duhet të japë përgjegjësi. E në këtë pik, ne kërkojmë mbështetjen, ndihmën, përkrahjen e faktorve ndërkombëtarë. Idealet e dëshmorëve për neve do të jetësojmë, e po jetësojmë. Ndërkaq kujtimin tonë për ta, do të përjetësojmë, e po e përjetësojmë. Sot në banjës të Zveçanit është vendosur tabela në të cilën shkruan rruga Afrim Bunjaku. Kjo është rruga e të gjithë neve. Në një vjetorin e rënjes së tij, Afrim Bunjaku është heroi i cili ra heroikisht në mbrojtje të suverenitetit edhe të paprekshmënisë territoriale të Republikës Kosovës. Ai e dha shembullin më të vyer se kur atë dheu rrezikohet dhe kërcënohet, se si duhet të jepet jeta edhe se si duhet të vetmohohet individi për të mirën e përgjithshme, për lirinë tonë, e cila duhet të kultivohet pa ndërprerje për gjithë ne, prandaj ai e la shembullin më të vyer edhe për vëllezërit e motrat e tij që vazhdojnë detyrën në policinë e Republikës së Kosovës, se si duhet të veprojë njeriu në momentet vendimtare kur e kërkon shteti dhe Republika. Prandaj ne do ta kujtojmë gjithmonë Afrim Bunjakun, ashtu siç e kujtojmë edhe Enver Zymberin, i cili ra për të njëjtin qëllim 13 vite më përpara. Këto janë idealet të cilat i kultivojnë edhe i ushqejnë herojt tonë, e të cilët ne nuk do t'i harrojmë kur. Lavdi Afrim Bunjakut, lavdi Enver Zymberit dhe lavdi gjithë atyre që e dhanë jetën për lirinë edhe në mbrojtje të territorit edhe të tokave tona të shenjta. Mirësi.
Thank you.